është identik me 2017-ën, që Partia Socialiste të gjithë fushatën Majko, si shte mërzitur për shumë që ka listë hapur se për 20% dhe po flasë për simbolikën. Pra, ata janë spak sot për kërcejnë aty? Nuk e di, po unë po them për simbolikën tani. Këta po e trajtojnë fushatën si fest. Pra, në qoftë se fushatën ka interes opozita ta polarizoj, kur është konsideruar fushata ndryshe Flogert, me dajre, me timon, me tepsik, shu kanë qënë, sërse kanë konsideruar në njërë? Është strategjia e Ramës, jo, e kanë kujtojt 2009, 2000, ka patur vite, kur jenë opozit nuk është fest fushata. Kur jenë në pushtet është fest. Kjo është kërcejnë prifti nga Bela. Ja, më të shbela, ata janë pushtet. Jo, janë pushtet, po janë dhe gjusë ma burg, kështu që nuk di për qatë do të gëzojnë për parë, për njëna për tjetër. Ato që janë burg o kullur nuk kanë lidhje fare, sepse, jo, nuk kanë lidhje fare, sepse këta zotrinj këtu, e di për qa kërcejnë këta? Që më sujnë burg. Jo, kur të shohin ty, Bashën, Shehajn, doktorin, që nuk jeni bashkë. Dhe atë 720.000 që keni patur, e keni ndarë në 700 copa, dhe a i vazhdon vetëm me 700... Si pas me jetë... Jo, mos të bëni parashikit. Jo, një sekund. Se kjo kur flet për 720.000 që ishtë andej, do të plasi dhe për 730.000. Kur të jem në kuq, Sarama, do të them, basin ti. Unë do them këtë. Nuk po them shifër, nuk po them sa do dali, po them këtë. Edhe si kur Edi Rama të marri 5%, 10% më pak se çka marrë, me këtë sistem elektoral dhe me këtë përçarje fragmentarizim tuaj, ai mund të nxjerrë mandate më shumë se ç'kishte. Jo, dua një koment nga zoti Sula për pamjet. Është handikapi i 2008-s këtu, nuk është Ti e ke bindje që... Jo, se kam bindje unë, do të shoh. Po kush do i marrë kulturën? Atëre, na bëj ti parashikim. Situata që, jo, unë bëj prognozë, nuk bëj parashikim, bëj analizë. Pastaj nuk bëj pastaj. Edhe unë atë bëra. Një gjë është e sigurt, që po them edhe një herë, çfarë tregojnë të gjitha të dhënat, është që PS-ja është të paktën 20% vota më pak. PD-ja në raport me 2021 është diku te 30-40% vota më pak. E pra, pas ka drejtë Rama që thot 2021 ka qenë më mirë. Një sekund, PD-ja më e mirë ka qenë në vitin 2015 zë lokale, që ka marrë 607.000 vota për kandidat për kryetar bashkie, pastaj ka 630.000 në vitin 2021. Së dyti. Duhet të kemi qartë një gjë tjetër. Vota që ka dalë jashtë partive të mëdha, pra është një 300 nga e djatha dhe një gati 200 nga PS-ja, gati janë diku te 500.000 vota që kanë ikur në drejtim të partive të reja, ose do qëndrojnë në shtëpi. Se ka probabilitet... Kujt i marrin vota këto parti të reja? Për shembull, kujt i merr vota zoti Qori, kujt ja merr zoti Adrian Shehaj? Zoti Qori merr më shumë nga e Majta. Nga Partia Socialiste. Po, Shehaj. Shehaj kujt ja merr? Ka disa të dhëna interesante. Sepse mos harrojmë një gjë. Përveç votës në nivel kombëtar, se gabimi që bëj sondazhi sot, dikush është që nuk testojnë listat e deputetëve, por vetëm siglën rang kombëtar. Kur fillojnë të bëhen sondazhe, Qarku Elbasani, Durrësi, Vlora. Ecë pra, më shpjegoj pak këto. Po ta shpjegoj, se ka disa të dhëna për të matur elektoratin. Një është sigla, tjetra është kryetari, tjetra është lista, tjetra është programi. E fundit ka më pak rëndësi se tjerë që alirë sondazhe. Këtu ka rëndësi kandidatët, kryetari i partisë dhe vetë partia. Qa ndodhë? Nëse ti del me një listë të keqe në një qartë caktuar, patjetër do ketë reperkursion në zgjedhje. Unë shikoj që Partia Socialiste dhe Partia Demokratike mund të ketë ndonjë farë liste normale vetëm në 2-3 qarqe. Listat e PD-s në Fier janë mizerabël, në Vlorë akoma më keq, vetëm Durrësi ka diçka i farliste, po që nuk do japi efekt qytet. Dakord. Por, më falë të lutem, kur ti çon Luciano Boçin të parë në Shkodër, mos më analizoj e kupton vetë. Po dëm pra po them. Edhe PS-n. Po të them të partitë e reja ose partitë e vogla, kujt ja marrin votat një nga një. Për shembull, Arlin Qori kujt ja merr votat? Merr kryesisht Majtas. Socialistëve. Po. Zoti Adrian Shehaj? Kryesisht djathtas. Demokratëve në këtë rast. Po mirë, se nga PD-ja aderoi, kështu që. Po, jo, po edhe artikulimin e ka aty. Djathtas 1912? Ne marrim kryesisht djathtas, po marrim dhe vot pa kënaqur të PS-s. Pse? Sepse kemi pas artikulim politik më të qartë se tjerët. Dhe ka dhe socialisht. Lapaj? Lapaj merr nga 2 krahat, besoj. Edhe PS-s dhe PD-s. Dhe, po, ti je sigurt për të. Unë jam poshtë, i shikoj si lëvizin. Por, një gjë është, lista do është shumë determinante partitë e reja. Ajo që mua më vjen keq, që pse nuk u bashkuam në një front të përbashkët, është sepse të paktën ne që kemi... Po për Berishës si jeni bashkuar? Jo, për flasë për ne partitë e reja, se Berisha nuk ka dash bashkim. Të rejat, po, Qori dhe Lapaj s'do bëshin do të kur bashkë, që e nisim nga këtu. Po flasim, oferta që ne i bëm gjithë partive ishte kjo, të bashkohemi, pse? Në para punës për efekt elektoral që të Flogetit dhe mbi gjitha.
Nga pikpamja jonë si djathas për zhvillim, që jemi nga partitë e vogla, partia me kandidatët më të mirë, për shkak të viteve, eksperiencës, provave elektorale, integritetit publik, ne menduam që të kompensojmë, po themi njëri tjetrin, pra dikush të japi një sens më politik apo më rinor, ne të tjetë jepim eksperiencën dhe integritetin. Pra, që ndodhë? Prap, me gjithë se nuk kemi dalë një front, me gjithë se nuk kemi dalë një front, prap në qarës të mlaja, partitë të reja do marrë 1-2 deputet. Se që është, Sula? Qërë po thoje? Jo, tash nuk lera dhe Ervini. Se jo, Ervini është kandidat tani më. E tash, jo, i takon. Jo, zoti Sula, të lutem, do të kërkoja ndjes nështë të përpytje se e di që nuk është nga të preferuarat e tua, po si të dukeshin ato pamjet me valle, me kërcime, me... Kur e krahason me atë që pe dje, për shembull, te PD-ja. Dje keqardhje. Pse? Dje keqardhje, ku shikoj se çfarë qasje kanë, shkon dhe jo buzat vesh në vesh, një kohë që këtu situatë në Shqipëri është dramatike, në përtarë keqe dhe unë nga pas dhe kolege, shikoj, sinqerisht dje keqardhje, nuk jam e pjesë njerëzve të tillë politikanëve të cilët kam dalë atje për ta rrjepur, për të fituar, për të pasuruar, edhe prandaj ndjem aq i zhgënjur edhe për politikën që ka qenë brenda vetë politikës dhe fakti aktiviteti im politik të ka treguar, qasja, sjellja ime, aktiviteti im politik, kundërshtimi, denoncimi, gjëra. Tani këtu tashi polonizon çdo gjë, moti. Ti thu këtu nuk ka ky vend, nuk ka këtu nuk ka më rrëpë motër, nuk ka rrëpë më, po jegen për ditë. Dhe gjë më e madhe, më kriminale që ka bërë kjo politikë, ka që ka gjvite, është kjo që po e zbrazin, po e këthen tokë të djerë të vetë. Sigurisht, tani janë fushatë, kanë ato gjëra të veta, por unë do t'ishe më mirë që t'uqin kokën të 2 palet, po ta uqin kokën mirë, dhe t'ikshin e 2 palë ndjerë, t'kaloshin natër. Në për shatën, në për gjytetet, në për gjëra tjera. Sepse shoh ca fytyra të cilët është vërtet është për ta ardhur keq. Edhe dje, edhe sot, të cilët nuk kanë më asgjë, po janë për skap. Për skap janë. Edhe ca figura dje, edhe ca figura sot. As për spak jo, për skrap thua ti. Po ajo e çon. Për skap meteorologjik. Më mirë për skap se për skap. Jo për skap, se skapi s'ka që t'i kapi. Vetëm një sekundë, zoti Sula, se ju se pat, po faktikisht kur ju po thosh që do motër s'ka më robë në Shqipëri, po që është e Flogerti? Flogerti mendon që ka? Jo. S'ka më, Tiranë ka. Tiranë ka, sepse vinë prurit e gjithë fshatrave tonë, zonëve tonë atje. Edhe pjesë të tonë ikin o në Tiranë o ikin jashtë shtetit. Po hadi e këtë nga ne, dini nga kotunonë tonë. Në Peqin unë nuk ishte këm njeri unë rrugë, pardia. Në Peqin? Këm njeri unë rrugë. Se ke kaluar ti nga zona Dashit? Apo do votat e Dashit që së Dashit tani? Ose mund të ketë takuar Dashin për t'i dhënë dorë për zgjedhjet. Se dhe këtë se dim. Mund të kesh takuar Dashin, po, nuk është problem, nuk jeni detyruar ta thoni këtu, unë thjesht e bëra si. Okej, dakor. Mirë, Kulluri, mos na e përgjigjen e vërtet. Jo, po se. Lëri njerëzit të imagjinojnë pak se ndihmë është keni Dashin në krah, nuk ju prish punë. Dash është fantastik, Dash po kërkon Rama, s'po e kërkon ka Kulluri. Po eksakt pra, por jo, problemi është ky që deklaratat e politikanëve dhe është problemi i politikës ky, janë gjithmonë në ekstreme. Për shembull, Del Gazbardhi thot me Sali Berisha nuk fiton kur Partia Demokratike, është baba i Zenit, po erdhi ai iki unë. Këto deklarata që janë ekstreme, vjen një moment që do duhet tërhiqesh dhe del keq. Edhe kjo që thot Dashi, patjetër mo, Shqipëria ka psuar një rrudhje të popullsisë të konsiderueshme, por nuk është në përmasat që e bën Dashi, siç nuk është fush me lule siç mund ta bëj Rama, pra është diçka e ndërmjetme që politikanët nuk kanë dëshirë të rinë të ndërmjetmja. Kanë dëshirë të rinë në për cepat e ringut dhe të thonë fjalën e fundit. Në këtë kuptim Dash, se pata Po, më thuaj. Jo, Gert. Por këtë të garantojnë, sepse nuk e thot Dashi, as ti, e thot shifrat e Instatit dhe Eurostatit, sidomos i statit që kontrollon qeveria, por e thot me Eurostatit. Po jo atë që thot opozita, nuk e thot, për shembull, i stati nuk e thot atë që thot opozita. Të lutem, me gjë dashin atë. Unë kam qenë politikanë të cilët jam marrë me studimin qoftë buxhetit shtetit, qoftë problemit bujqësisë, qoftë problemit drejtorisë, edhe po të garantoj një gjë, sipas shifrave të Instatit, po jam më keq, më zi,
mos u merr me njerëz, po të heq njerëz, po shikosh ti të kuptosh fenomenin që po ndodh. Numri i baktive, lop. E di më di, nuk po i mohoj o dash, thjesht nuk duhet jemi ekstrem. Po trim pak të... Të lutem, është thjesht aty ta kalosh kështu që nuk më mohoj, dhe tjetër gjë të kuptosh realitetin. Me që ka filluar fushata, doja të thoj diçka ndaj kullurit që nuk më... Mos bëj që po jap sa faktor, mos ik nga këtu. Mos ik nga këtu një herë. Po se kanë ndaluar të këndojnë dhe të mos u merr me... Lidhe ka kjo me qeverisjen. Jo, më është simbolika që çdo qark... Çdo qark tregon traditat e veta, pra kjo ishte simbolika. Simbolika e folkut. Shatrat e zonës rurale. Do të ftoj herën tjetër me shefin e PR-it, po s'është ta zgjidhësh. E di sepse jam nga fshati dhe kam familjen në fshat. I di të gjitha këto që thua ti, por unë them që ekstremitetet nuk ju shërbejnë. Ku ti gjem jetën po tani? Nuk ka pra. O Floger, do 4 ditë gjeshin 100 në Vlorë në Labri, se s'gjen. Po ti tani në fushatën me qingja do e bësh apo do e bësh duke takuar njerëz? Bësh mos kupton. Nuk gjen dot në Labëri, që ka qenë krenaria blegtorisë shqiptare, nuk gjen dot mi qingja u burr. Dakor. Është shkatru prodhimi, është shkatru puna. Te këto shifra që tha Kulluri se më kërcasin pak. Jepi. Floger, po të dëgjoj. Jo, dëgjoj, vetëm me shifra. Pra, të gjitha partitë e vogla, të reja, ndjes, jo të vogla, sepse janë pa provuar, po them të reja, ju të krijuarat rishtas, që nga viti 2013 keni qenë kundër Edi Ramës. Ska lidhje fare. Po s'kanë qenë këto aktorë. Ta mbarojmë fjalën. Ta mbarojmë fjalën si pra Arlind Qori, Adriatik Lapaj, Edvin Kulluri, Enkeleda Libeaj, Dash Shehi, Agron Shehaj, të gjithë me radhë kanë qenë në opozit me Edi Ramën, që nga viti 2013. Në vitin 2017 ka dalë edhe LSI-ja në opozit me Edi Ramën. Të gjitha bashkë kanë qenë kundër Edi Ramës të vitin 2021. Ku do të dalë? Të gjitha bashkë kanë qenë kundër Edi Ramës të vitin 2023. Ky është fakt. Tani pavarësisht se Edi Rama i ka patur të gjithë kundër këta, ai ka arritur të mbaj votat e tij plus 700 e diçka mijë vota. Tani Kulluri sot 2025-ën, Edi Ramës do i marrë vota ky që ka 12 vjetë që e ka kundër, po të kishte dalë Arlind Qori, si pjesë si që keni dalë ju nga Partia Demokratike, të kishte krijuar një fraksion, një parti atje, do më bënd të sens logjika jote. Në momentin që ai ka qenë i më vetësuar prej kohësh dhe kundër Edi Ramës dhe gjithë ata që kanë qenë me të nuk kanë votuar kurrë Edi Ramën, mua nuk më bën sens që këta zotrin mund t'i marrin vota Edi Ramës. Edi Rama e ka fituar betejën me socialistët, me të vetët, kur i ka vrarë partitë e veta të vogla. Ka vrarë PSV-n ose njëshin, ka vrarë të gjitha çfarë ka Ta dëgjojmë Kullurin tani. E para punës Edi Rama nuk është pronari as kujt asgjë në këtë vend. Nuk është pronar votash dhe nuk është pronari i Partisë Socialiste. Sjellja prej pronari që revokon ti e ka çuar në të piku themon. Një. Dhe më ndihmove shumë me këtë argument për të përforcuar idenë time. Së dyti, këta faktorë dhe këta aktorë nuk kanë qenë në këtë lloj formati politik. Pra, Adriatiku ka qenë ideali i vogël, i ri, 20 vjeç, Alianca Kuqezi. Unë kam qenë brenda PD-s çdo vite dhe po ngatron me tjerë, nuk e di. Mekeleti ka qenë brenda PD-s, pra po na ngatron, nuk e di. Të lutem një sekondë. Ore, 2051 po deshet ti. Mekeleti për shkakun atë kohë, në Fier, bashkë me Agron Kaplanin, kanë qenë te lista që morën rezultat fituese në Fier. Sepse trendi 9-7 silte PD në pushtet. Kështu që këtu bëre një faull pa dashje. Po çfarë keni bërë socialistëve pra? Votat. Po ta mbaroj unë pak. Me mua që po flet këtu, kam drejtuar fushatën fituese në 2015 në Serenicë. Nuk po flet më në aguride që ka. Jo, mo zotri, unë them që ti mund të jesh fitues për veten nesër në Vlorë, një sekond. Ti mund të jesh fitues. Po dali mandatet, s'e po kupton. Pra, aritmetika, jo 77%. Po kujt ja heq ti mandat? Po të pyes, kujt ja heq? Unë nuk heq asnjëriu, mos e ta nuk janë pronar votash. Unë shtoj atë vot që nuk del për PD-n apo për PS-n. E çoj te kutia dhe marr mandatin. Dakor, këtë po themi. E kanë gjeptit sigurt të voton, se mund të jetë që shkon për PD-n, për PS-n, po shkon për asnjërin. Edhe një herë. Me if po thua. Nëse. Ti di në gjë sigurt? Jo, pra jo. Vetëm Zoti ka sigurt. Po ti pse po e llogaritet tuat? Se kam dalë për të bërë për të ngrënë akullore, jo për të marrë vota. Si mendon ti? Ka shkuar për bërë ti ke dalë që ta kesh sigurt të voton. Jo të thuash që ai s'do votoj, po do dhe PS-n se do më votoj mua. Atëherë, mos u habit një se kur ndodhi pastaj nuk do habitet njëri. Që të jemi të qartë. Dhe po ndodh për ditë. Votën e djathtë, që nuk e përveçon e djathta, ke sot 3 formacione djathta që e marrin pjesën më të madhe të asaj vote. Se PD-ja nuk e merr dot më. E ka tradhtuar, e ka lënë rrugën, nuk e përfaqëson. Dakor. Tani, e dyta.
votën që Edi Rama të majtit e ka të rasthuar, e ka në përkëmbur, e ka abuzuar, unë them që do e marrin kryesisht ata që janë të majt, po do marrin dhe në tjerë. Pse? Jo pa qëllim nga të 3 persona, ty ta bëra pyetjen kush i merr për vota. Këtë po them, po këtë analizë për Ministeriale në Tiranë dhe në Vlorë dhe në Fier. Çfarë ndodh? Të vetën që kanë avantazh në rastin tonë ne, është ku ka lista më të mira. Pse? Është ndryshe që shkoj unë, apo Arbi, apo Enkeledi, apo Rezar këtu. Ti mendon që vota varet nga lista, jo nga varet nga lista, nga të gjitha varet. Pra, është i kombinim midis listës, partisë dhe kryetar. Ne s'kemi kryetar për shumë. Një nga avantazhet tona është që kemi dhënë modelin që nuk është parti kryetar, sepse këtë vend e kanë prishur këta që bëjnë si padron, jo kryetar. Tani, unë po të marrë vetëm një rast. Ti mendon se ka një problem ka një dallim midis Socialistëve dhe Demokratit, kur unë i them që Bashkia Orikum duhet kthehet prap, apo Novosela, apo Kashari, sepse njerëzit janë të papërfaqësuar, çështja e qeverisë lokale, e çështja qytetare për te partive politike. Ka tjerë që thonë troj partia pa del për prap, e di shoku Edi atë. Okej, ky është Qarku Gjirokastrës? Tani me Kumbanën? Listat e hapura. Listat e hapura janë betejë më e madhe që është bërë këto vite. Do flasim pastaj, vetëm të kemi hapësirë publicitare dhe kthehemi përsëri dhe flasim për listat e hapura dhe për sloganet. Zoti Sula, nuk po ju mbaj më gjatë, të falenderoj shumë që ishe sot në program. Ishte kënaqësi, edhe je gjithmonë i mirëpritur edhe në studio. Faleminderit. Do ndalemi në një hapësirë publicitare, do të kthehemi përsëri, do të flasim me Kullurin dhe me Flogertin për sloganet që kanë zgjedhur partitë dhe se me çfarë programi po përballen me njëri tjetrin. Pas pak.